Zgjidhim tani këtë ushtrim. Jepim në një plan koordinativ, jepim pikat A me koordinata 3-2, B koordinata 5-4, dhe C me koordinata -3-6. Gjej rreze vektorin për secilën pikë, edhe B gjej vektorin AB. Atëre ndërtojmë planin koordinativ. Bëjmë sistemin e boshteve. X, O, Y. Bëjmë daljen e boshteve. 1, 2, 3, 4, 5. Edhe këte 1, 2, 3, 4, 5, 6. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Po kështu dhe poshtë. Vetëm shumë këto pika, pika A i ka koordinata 3, minus 2. Atër e afshisa 3, koordinata minus 2. I takon tjetë këtu, pika A. Pika B ka koordinata 5, 4, pra apshisa 5, koordinata 4. Dhe me një figurë këtu është pra pika B. Ndërsa pika C dhe koordinata minus 3, 6, duhet tjetë këte, minus 3, pra një figurë edhe nga 6. Atëre, këtu është pika C, kjo është pika C. Tri, ushtrimi ne nga kërkon të gjejmë në rreze vektorin për secilin nga këto pika. Fillojmë me pikën A. Rreze vektore pikës A quhet vektori OA, pra vektori që e ka fillimin në origjinën e sistemit koordinativ dhe skajnë, se ekstremitetin, në pikën A. Pra, rreze vektori i pikës A, është vektori OA. Atër, rreze vektori i pikës A. Se këtë në kërkon ushtrimet e gjejmë rreze vektorin për secilën pike, rreze vektori i pikës A. Rreze vektori i pikës A, thamë, është vektori OA. Vektori OA. Nëse i shënojmë në vektorët njësi të boshteve koordinativë, këtë e shënojmë me I, pra vektorin njësi të boshtit OX, kurse këtë e shënojmë me J, vektorin njësi të boshtit OY, do kemi që vektori OI do tjetë, ky vektori A do tjetë, 3 herë vektorin I, pra nëse do të bëjmë shumë me regullën e tre kaqit, 3 herë vektorin I, minus 2 vektorin J, minus 2 vektorin J, pra vektori OA, do tjetë edhe njerë. 3 vektori i, minus 2 vektori i, minus 2 vektori i. Kjo të ri mund të shkruhet dhe në këtë formë, në formën e vektori shtyllë, shkruhet 3 minus 2. Pra, rreze vektori pikës A, qenë ka vektori me koordinata 3, minus 2. Me fjallë tjera, po të vemrej me kujdes, koordinatat e rreze vektorit janë të barabarta me koordinatat e pikës A. Pika A i kishte koordinatat 3, minus 2, edhe këto të rreze vektorit OA, kartë në dojnë, 3, minus 2. Shohim rreze vektorin e pikës B. Vektori i bës, i pikës bë. Do tjetë të thamë vektori o bë.
Atëherë bashkojmë on me b. Po ta me mre, edhe këj vektori o b, mund të shkruhet kështu, nëse këtë e shnojmë me një shkruajtje tjetër e pas zëm, këj do tjetë o e plus e b, pas zëm, pra nëse duham të zgjatëm i pak, vektori o b, do tjetë i barabart me vektorin o e, bas të regullës mbledhjes së vektorve, regullat tërkëndësh, o e plus e b. Vektorin e b. Ose edhe njerë, vektori o b, baras. Vektori o e, është pesë, erë vektori njësi i. Vektori njësi i është kërë, që ka fillimin në o dhe mbarimin në një. Atëre, vektori o e, është pesë, erë vektori një. Ndërsa, vektori e b, është katër, erë vektori një. Katër e vektorin. Ose ndryshe, këtë vektor mund të shkruajmë dhe kështu në formën e vektorit shkruajmë 5, 4, pra është një vektor që koordinatën e pare ka 5, nësa koordinatën e dytë e ka 4. Pra vëmë re që dhe koordinatat e vektorit të B, janë ajsa që janë koordinatat e pikës B. Në të njëtën mënyrë, mund të gjejmë edhe për vektorin OC. Ose ja të shkruajmë dhe këtë si që shkruajmë pra to që rreze vektori i pikës C, rreze vektori i C-s, është, rreze vektori i C-s, është vektori o C, të cilin mund të zbërthejmë kështu, të ndërtojmë një vektorin o C, vektori o C, është kjo, i cili mund të shkruhet. Mund të shkruhet kështu, nëse këtë pikë këtu është nërë me me, atër mund të shkruhet o me plus me c. Pra, vektori o me plus me c. Plus me c. Edhe kjo, barasi. O me, vektori o me është i barabart me minus 3 erë vektorin i, minus 3 erë vektorin i, plus vektori me c është i barabart me 6, 6 në si është kjo, erë vektorin i. Ose, baras, nëse e shkruajmë kështu në formë vektor shtyllë, do kemi minus 3, 6. Pra qënë ka një vektor, rreze vektori i pikës C, qënë ka një vektor me koordinatë të parë minus 3 dhe koordinatë të 2 të 6. Pra, arim në këtë përfundime që koordinatat e rreze vektori janë të barabarta me koordinatat e asaj pikës ekstremitetit të saj. Kaq për këtë kërkesën e parë, në një të kalujmë të kërkesa e dytë. Pra të gjimë vektorin a b. Të gjesh vektorin a b, do të të gjesh koordinatat e vektorit a b. Po, gjithë në koordinatat e vektorit a b. Atëre, mund të shkruajmë kështu, vektorin a b, baras me vektorin a b, minus vektorin a. Baras, më dojmë. Vektorin a b, e gjetëm, e kemi 5i plus 4i, ja, ose që këtu, 5i plus 4i. Minus, vektorin o a, e kemi 3i minus 2i, 3i minus 2i. Këmë në klapë, ja, ku e kemi vektorin o a, 3i minus 2i. Tani e gjim klapat.
Para kësa klapës kemi shenjë plus, që shtu që shenja tu nuk ndryshojnë, metet 5i plus 4i. Kurse këtu do bëhet minus 3i, kjo minus i ndryshon të shenja, minus 3i, plus 2i. Tani, i grupojmë ndryshe, ato me i futim në një klapë, ato me jenë në një klapë tjetë. Pra, zbatojmë linjën e ndrimit dhe të shoqërimit, e ndrojmë vendet e këtyre dy, dhe i shoqërojmë 5i, 5i, minus 3 në një klapë këto, plus pasaj në një klapë tjetër, thamë, do vendosim këto që ka në jenë, 4i plus 2i. Plus 2. Ne, 5i minus 3i është e barabartë me 2 erë vektorin i, nërsa kjo është e barabartë me 6 erë vektorin i. Pra, rritëm në këtë përfundim, kjo mund të shkruhet, thamë, në formë shtylle, shkruhet 2, 6. Atëra, rritëm në përfundim që vektori a bëhë, që ka vektori me koordinata 2, 6. Koordinata e parë 2, koordinata tjetër 6. Ka që pra në libri dhe me këtë ushtrime.